isha në lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Igli Çelmeta, ku më sa duket zoti Saljani nuk ka mbritur, edhe pse ishte lajmëruar që do të mund të shkonte në orën 5 në drejtorinë e policisë Tiranës. Ndodhet ende brenda ambienteve të selisë së Partisë Demokratike? Përshëndetje përsëri. Ina, në fakt zoti Ervin Saljani, deputeti i Partisë Demokratike, është ende në selinë blu ku është duke vijuar diskutime me kolegët e tij të Partisë Demokratike. Kujtojmë që vendimi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike ishte që zoti Saljani mos e respektonte vendimin e apelit, pasi prej tyre cilësohet një hakmarrje politike e Fatmir Xhafajt dhe Edi Ramës, por që zoti Saljani vendosi dhe deklaroi se do dëshironte që të vetë dorzoi në policinë e Tiranës për të shkuar më pas në burg ku do duhet vuaj një dënim një vjeçar për çështjen babale, e cila në fakt sipas zotit Saljani, por jo vetëm prej tij, por dhe një sër eksponentësh të rëndësishëm të Partisë Demokratike, por edhe figurave publike të tjera kanë deklaruar se ajo se çfarë po ndodh ndaj zotit Saljani është shumë e rrezikshme për demokracinë e vendit, pasi sipas tyre vepra për cilën ai akuzohet nuk ekziston, pra nuk ka ligj sipas tyre që të gjykojë një kallëzim të rrem, pasi sipas tyre zoti Saljani, pra dhe deklaratat që bën vetë deputeti i Partisë Demokratike, nuk ka bërë një kallëzim në prokurori, në institucionet e drejtësisë, në mënyrë që ai të kallëzohet për kallëzim të rrem, pra të akuzohet për kallëzim të rrem. Zoti Saljani, siç unë e thash, qëndron në selin blu së bashku me deputetët e tjerë funksionarë të rëndësishëm të Partisë Demokratike. Nisje të lidhjes që vijojnë ende diskutimet brenda selisë Partisë Demokratike, zoti Saljani vjen të jetë brenda këtij institucioni, ka ndonjë ndryshim plani nga ana e zotit Saljani, dhe pse ora ka kaluar, kanë kaluar 8 minuta, çfarë po ndodh? Mund ta hamendsojmë një gjë të tillë apo ende zoti Saljani është i vendosur që do të vetë dorëzohet? Nuk ka më, besoj, histori për të hamendsuar një lloj vendimi tjetër, sako që prej orës 12 deri në orën 15 patën këto lloj diskutimesh në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, që deputetët i kërkonin zotit Saljani që të ndërmerrnin akte për shkallëzuese dhe mos zbatimit vendimit gjykatës së apelit, sako ai cilësoi një vendim politik, hakmarrje politike e dhënë nga sipas tyre nga Fatmir Xhafaj dhe kryeministri Edi Rama, ku unë e thash ditë në sot me Saljani firmon si së bashku me kreun e grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi një kallëzim penal në ngarkim të Fatmir Xhafajt, ku kërkohet që spak të hetoj pasurinë e tij, sako vëllai i ish ministrit brendshëm të Partisë Socialiste është dënuar me një vendim të formës prerë në Itali për trafikim të narkotikëve. Ndërkohë që gjithashtu pritet me interes për të kuptuar edhe protesta që pritet të mbahet përpara drejtorisë policisë Tiranës. Unë shikoj që her pas here në selinë e Partisë Demokratike kanë ardhur dhjetra mbështetës kësaj force politike, por do të shohim nëse ata do të qëndrojnë këtu apo do të zhvendosen përpara drejtorisë policisë së Tiranës. Dakord, mirë, Osman, faleminderit për lidhjen e radhës së drejtë për drejtë. Sigurisht jemi në pritje të zotit Saljani të lërë selin e Partisë Demokratike dhe ti drejtohet drejtorisë së policisë së Tiranës. Atiku në fakt kam edhe kolegun Igli Çelmeta, teksa e pret në fakt deputetin Saljani.